shpalli të konstituar për herë të dytë sot Dimal Basha, Kuvendin e Kosovës. Inshallah mbetet me qikaq. Inshallah është e vërteta. Edhe ti po dyshon, ha? Po, po Lirim që i ki bo, lirim. Jo, pe tham. Përmirësueshëm është. Ja, i papërmirë, mos u shqetëso. Okej. Pe tham pak na i hare, se unë edhe në debate kom pas me shumë panelist këtu, që unë kom besu që është e duhur që po nënkryetari me qenë serb, po jo patjetër i listës serbe, edhe e ka vërtetu edhe Gjykata Kushtetuese. Tash po këto procedurat që shkojnë kështu, nuk mendoj që procedurat e rregullores Kuvendit janë përmbi kushtetutën. Kushtetuta është Kushtetuta ajo thirret, por që kushtetuta duhet me u kënaqë në thojza për me i në momentin kur i formojnë institucionet, edhe unë konsideroj që kushtetuta ose kriteret kushtetuese për konstituimin të Kuvendit janë plotësu, edhe po besoj që tash ka me rrjedh mandati i qeverisë edhe.